Lëruna, përshëndetje, dashur. Të falenderoj shumë që je bashkë me neve sot në studio. Është kënaqësi të kem sot këtu. Sigurisht na si gjithmonë me i promovu gratë që janë shumë punëtore dhe të forta. Faleminderit. Po pozicionohemi tek Banaku, duke qenë se na ke bërë qefi, me na përgatit një ëmbëlsi këtu në studio. Por opa. Lëruna, po më intereson krejt në fillim, mikrofonin të lutem. Po e rregulloj mikrofonin, po e marrim përparsëm, po e vendosim edhe mandej ta vendosi edhe mikrofonin. E kujdesshme, Lëruna, je kështu kaq strikte. Kush më nje strikte në punë, se kur erdh puna me i marr sanet pa dorzat, nuk bën me i harru dorzat se më shë mami. Mami e ka. Veç ta vendosi mikrofonin. Ta vendosi në këtë pjesë këtu. Ka që strikte është mami? Po. Përshëndesim nëse është duke na pare, që po besoj që është duke na pare. Vleron, unë thash që e ke studiu arkitekturën, në ndërkohë ju ktheve një pasionit tënë, si që është e gatimi e mbëlsirave. Ka arkitektura dhe gatimi? Këto kanë lidhshmëri artin. Unë kam përfundu studimet në Universitetin e Qeprës, Eastern Mediterranean University, 4 vite. Pastaj, pas ju ktheva në Kosovë, prindi si thunë me u kthyn në Kosovë, edhe unë e gjitha vitën... Sa të shkoj mandja një armës më kthyn në Kosovë e qa? Për shkak se pata një ofertë me punu asistente në universitet, po mami insistoj ke më kthyn në Kosovë, mami e ndushëm Kosovën, edhe po mami ne i vendosa më kthyn në Kosovë, edhe kisha pak një arsye, kisha të dashurin, lidi donin të përshëndes. Lese, kuptova ku e paske pas qëllimin, ma shumë se te kërkesa e mamit. Jo, edhe ajo ka qenë. Pastaj, unë isha 23 vite, edhe më njerë pas një muaje, diplomimi, unë e fillova të punoj profesoresh në shkollën Amerikane në Prishtinë. Vesh 23 vjeqe. Po, si profesoreshe matematikës për shkollat e mesme. Ka qenë edhe një sfit në vete, pasi që diferenca me nxënësat ka qenë vetëm 4 vite, por unë gjithashtu kam qenë nxënëse në atë shkollë, pa ka shumë e kisha eksperiencen që më duhej të ligjëroja në gjuhën Amerikane. Pastaj 7 vite punova aty, edhe duke punu, pastaj i erdi vajza në jetë, isha në pushimin e Leonisë, dhe kështu kisha ku mjaftushëm të mendoja pak për vetën time, edhe ishte periudha e pandemisë, atë periudhë ishte pak problem, përshkak se ishte nevoja për të zbëlloja diçka nga vetja ime, edhe filloja të eksperimentoja me ëmbëlsira. Po hajde të tregom njëherë që është ndjenja me dalë para nxënësave duke e pas një diferencë aq të vogël me ta. Ka qenë pak e vështirë, po duke e ditë si personalitet që jam pak strikte dhe vështirë, kisha atë farë autoritetin, mandej nxënësat e respektuan, edhe kam besim që kur je ashtu e matur dhe del e përgatitur mjaftueshëm, atëherë nuk është problem. Nuk paraqet problem mosha, përfundimisht. E sa strikte je, e kuptum na dhe këtu një 3 herë, u kthy. A është gjithçka në rregull? Ai kom edhe ato. Ka qenë, jam ashtu perfeksioniste. Edhe fillimi ka qenë interesant, motra ime, kur e hapa faqen, motra, o, mësë që shumë logon, une e hapa faqen, e motra e ka hapë, sepse une i shqoj detajet, e mandej motra e hapë, e veç kur pash, edhe logo e kryu me të gjitha. Po, duhet ka njerë me të shtudi, ko shumë në kësë formën. Edhe në këtë mënyrë ashtu filova, edhe ka qenë interesant nga se unë përpunoj edhe përflasim. Po, ta lërgoj edhe këtë karikën këtë. Edhe të komendojës qokoladën me shkrija të, pastaj. Pastaj unë fillova me mbëlsira, edhe fillimisht e mendova si ide vetëm ta publikoja punën që e bëj, jo ta kam si profesion me një farë mënyre, po vetëm të paraqitesha si formë recetash. Po pse pikrisht mbëlsira, Lëruna? Duke qenë se gatimin nga informacionet që e kam ti përgjithsisht gatimin e kipasion. Po, edhe gjithmonë e kemi pas ashtu kulturë në familje të prezentohet mirë ushqime, ashtu me pjata, piruna, ashtu bukur, edhe kom dishtë ashtu ta sfidoj vetën edhe në këtë fush. Edhe mandej fillova, ka qenë sfidë mjaftë e madhe, nga se nuk isha ide ku me mble lullat,
Në fjallë tjera, ti këto mbëlsira i ke përgadit, veç se na si audiencë nuk kemi pasrastin me i po, në rjetët sociale. Po, e mandej, ka qenë interesant se porosia e por, ka qenë një ishtë në zënëse imja. Unë vetëm e kam publiku për familjen time. Mandej, ajo nuk e dinte se unë kush jam, edhe që ditë që asë si e po, ku më gjetë. Edhe më dhej po konsultuem edhe me bashkëshortin, edhe shka të bojmë, a me pranu si porozia, edhe nuk isha as kuti, as logo, as asgjë. Më dhej ke interesant, kur e tërzova, kur më po profesoreshti ja, ka qenë interesant. Profesoresha multitasking, do me thonë. Po, ndonë za të dinë, se edhe në shkollë, për dirë sa kom punu, aty jo marë me aktivitete, kom qenë koordinatore e aktiviteteve në shkollë, edhe gjithë mund jo marë ku ka aktivitete për 28 nëntor, 8 mars, valentin, gjithë mund kom qenë e kyqë në atë pjesë, edhe në këtë mënyrë, ashtu e kom sfidu edhe vetën edhe aty, edhe kom po që kam pëlqenë edhe që ka du në një familje. Erdi porosia e parë që një farë forme në zonë se ata pas ka dhonë kamën në barë, sepse po supozoj ta një filloj aty edhe dëshira për me punu me porosi. Po, pal tjetër, pastaj vajza filloj me u rritë edhe ka qenë periud interesant vendimarja që të heshtë dorë nga profesionit si profesoresh, edhe po ke pandemi, qirë dhe të mbëllën, pak vajza ka qenë problem së t'ja bëjë zgjetin e vajzës, shkolla ishte pak larkë në distancë, edhe vendosa, dhe më thonë, filloj në këtë pjesë. Mësë me shku si me punu si profesoresh. Ka qenë pak e vështirë, por në tjetën kohë, unë punoj edhe si arkitekte, nga se prindrit kanë, dhe më thonë edhe vlau, janë të dytë inxinjerë të arkitekturës, motra gjithashtu ashtu e kemi edhe kompanin si arkitekte, e në këtë fush, vetëm unë po Po e bëj për qefi. Po du me diskutu kjo tek vendimi që e ke marë për me hek dorë prej mësim dhënjes, për me u marë me një pasion të ndin si që në mbëlsirat, sepse shumë kush ka ambicje, dëshirat të ndryshme, por realisht është guximi për me i thonë, që mungëm për me i thonë jo diçka, për me vazhdu me diçka tjetër. E vërtet është ajo, ka qenë edhe bashkëshorti pak më ka shty, ti e zoja vetë, dush me qenë zoti vetës, dush me ha biznesin tënë, me zhvillu vetën tënde, nga se e ka pasaj për gjeshme jam në shkull, ashtu nuk falja, kanë qenë ato sfidat me nëzënsit, kam qenë shumë strikte, kontrolimin e notave, në jetë nuk është gjithë ka e strikt, po pasi e linda vajzën pak botë andryshoj, e pash botë me njësë tjetër, ajo më ndryshoj kuptimin për jetën pak. Në shpikat më ndryshoj vajza? Më ndryshoj nga se më bëri pak më të ndjeshme, edhe fillova ta shobotën pak më ndryshe, sepse shia atë se si zhvillohej, se si rritej, e kam pa gjithë më në kratë. Dëmë thonë, që nga fillimi ka qenë ofër meje, edhe tash, dëmë thonë, dy vite, kam qenë edhe gjithënse, edhe ende jemi, i ka po vajza dy vjetë gjysë, jam ende gjithënse vajzës, edhe jemi shumë të ofër ta me njëra tjetërë, në gjithë do hapë, në gjithë do lullë. Për e si për eshtë një proces i bënë edhe një lidhje dhe matë formë mes nërës edhe fëmijës. Shumë e mërtet. Edhe me thonë drejten, si koncept krejt, ja dedikoj edhe vajzës time. Po qysh po ja del me vajzën një kosish blerona, sepse realisht unë gëzohem shumë kur kom intervistat të tila e në grah që i motivojnë grat e tjera. Qysh po ja del në ndërko me u kujdes për vajzën, me mbajt biznesin, për edhe me punu në her pasjerën në projekte të arkitekturës? Është pak e vështirë, për kur ke një familje që të përkra, me të vërtet, është rëndësishme. Gjithashtu edhe familja e burin përkra shumë, janë gjithmonë aty për me mdimu mu, edhe ndjej një farë letësisht ashtu përkrajen edhe ajo rrjedhë në atërshëm. Do më dhe nuk është statike kjo projekt, kjo mbëlsirë, kjo porosi, po është në atërshëm rrjedhë gjithë shka. Ta shumë po e marë këto, po ja vendosë kremin e mbëlsirës, edhe kështu. Tash, do doja të flasim pak edhe për receta, duke qenë se saj përket dekoreve, je super strikte dhe me ide nga më të ndryshmet. Qka ti inspiron ma shumë? Është stina, është moti, është ambienti që të rrethën? Është e vërtet, si artist, gjdo gjithë të inspiron. Vetëm artistët mund të kuptojnë artistët. Unë inspirohem nga natyra, nga muzika, jam edhe piktore, piktoroj në të njëjtën kohë, edhe recetat pak, do më thonë nëse është koha e stinës e pranverës, do më thonë mundohem të përdore edhe frutat që janë sezonale, ngjyrat, ashtu, edhe ashtu e bëj me shumë dashuri, edhe me thonë drejten asë një mbëlsirë, thuaj se
njësoj. Gjithashtu klientët të cilët kam, e kanë kuptu që edhe nëse kërkojnë atë mbëlsirë, nuk do të mund të jetë identike, nga se unë e respektoj shumë inspirimin tim, nga se bëj me shumë dashuri, ashtu si inspirohem. Por, ka pas ndë një moment që ke pas më dyshje, a që shë e lashmë si më dhëngën, për me e vazhdu, me këtë punë, sepse mandej kur përfshihesh shumë në biznes, sigurisht, aq më tepër kur je shumë kërkuese, jeta bëhet më e vështirë. Më e vështirë, është shumë e vërtet, po unë kam eksperiencë mjaftushëm, edhe unë një të njëtën ku kam përfundu edhe nivelin master të studimeve, që unë synoj që në të ardhën, si part-time job, ta kem edhe mësindhënje, nga se mësindhënje kam thuaj se dhunë ti, kam dëshirë që një orin ti me të ndajmet të tjiret, e kam pas qysh në fëmiri në shkollë, në shkollën amerikane kam qenë në dzenë se e daluar me notë mesatare më të lartë, edhe në atë mënyrë kam qenë shumë, si them, bashkëpunuse me nëzënësit edhe jemi mbledh ba gjithu mderona, ajde të mësojmë për test, ajde mësojmë për këtë provem, me një farë mënyre ka qenë e natyrshme dhuntia e të japërit një huri. Edhe unë shumë besoj që në të ardhën do të mundohem do më thonë të kyqen për sëri, pasi, do më thonë, si fillim e duat të jenë në përkushtuar, edhe kure shod që e kam arrit me sukcesat atë pjesë, do të kisha dhesht kyqem gjithashtu. Kam pas edhe oferta, do më thonë të punoj në shkullat të ndryshme, në shkullon finlandeze, gjithashtu edhe në British School, po fillimisht doja të përkushtuesha të familja dhe të mbëlsirat dhe të projektit e mija që kam, pas taj do të mund të kushtoj një urin të tjerët. Por duke qenë kaq karieriste si grua, përgjithsisht edhe duke qenë kaq ambicioze në moshë të re, e kishe planifiku me bu familje kaq herët? Apo ndodhi krejt natyrshëm? Jo, ka qenë planifikuar, kemi desh, do më thonë, të krijojmë familjen, pasi që vetë se njëshim mjaftushëm me bashkëshortin dhe vendosim që dhe më thënë dashurin tonë ta kurorëzoj me një farmyre me një vajzë. Edhe ajo ndodhi, dhe më thënë, e planifikuar me një farmyre. Nuk është që të pas ka ndryshu shumë jetë, ama se kuptuve lojme dhe o qëshme abortashe, qëshme... Jo. Për lullat, ta shpërë, të flasë pak për mbëlsirat. Sigurisht. Preferoj, dhe më thënë, të mos prekin mbëlsire, edhe përdori këtë pjesën e drurit, që mos të, do më thonë, në mbëlsira tjetë e pasër, 100%. Edhe lullat është pak sfiduse, nga se lullat janë pak të ndishme, duhet vazhdimisht ujë me i mirë mbajt, edhe kështu. Po e shohim që gjithë shka që mundohesh me bo e bën me pasion të madhe, që kam bën edhe ma shumë për shtype dhe u emocionova shumë kur e pash, ishte kjo studio A me Adelinën, A të vë, u emocionova shumë. A i kushton kaq shumë rëndësi dedikimeve për rëmbëlsirat të cilat i realizojnë? Po, me të vërtet dua të jenë të personalizuara, edhe kjo ndoshta e bën që edhe klientët ta pëlqejnë. Dhe me thonë, për çdo është për nënën, e kam bishkrimin, happy birthday mom, për shembull. Dhe me thonë, gjithmonë janë të personalizuara me një farë mënyre. Por Bleruna, kur fillove, e studiove tregun përgjithsisht rreth asaj që po dënë me kriju edhe me bo? Po, unë fillimisht, si që dhe thash, ka qenë krejt e pa planifikuar me një farë mënyre, vetëm se tregova porosin e pare ka marrë, ashtu pa e ditë që po marrë porosi, edhe ndodhi. Dhe më thone, të gjitha saved ashtu në Instagramin tim ka qenë për mbëlsira, për dekore, unë thua e se isha gati për këtë punë. Nga se, me të vërtit e dashuroj. Dhe më thone, gjithmonë, si që dhe thash, të reza në familjen tonë ka qenë gjithmonë ashtu e dekoruar, paloma duhet më konë në koordinime në gjyrat,
duhesh ta kuptosh me jetu me një familje me krejt arkitekta. Dhe më thonë, mami, babi, vlau, montra, gjithë jemi. Ta she kemi edhe nusën. Po që i ka përshtuat kështu, që i ka përshtuat këta mamë. Edhe ka. Por në tërku, bleruna biznesi u zgjeru. Njerëzit fillu me pa punën tënde, me pëlqy, me dosht, edhe një farforme me të besu ty për caj për këtë mësirave. Qësh funksionaj mandej me zërimin e biznesit? Cilat që në sfidat që u balava qove ndërshta ma shumë? Po, ka qenë sfidu se mënyra e marit së produkteve, nga se une nuk isha fort njohuri se si gjinde në këtu në Kosovë, ose nga se edhe kisha, me të vërtet, 4 vite isha largë prej Kosovës, ma ndi punoja si profesoresh 4 vite, të më dhe 7 vite, aty isha pak e angazhume, nuk gjeja shumë kohë të ullumtoja pak për vetën time, po në periudën e Leonisi që dhe thash, e zbulova, filloja të ullumtoja, tregun, edhe gjitha të gjitha, fillimisht paguaja më shtrejnë, nga se nuk i dija ku të mirja. Dere e kuptove ku. Dere sa fillova mandej, po është rëndësishme që me të vërtej dua që kualiteti, do më thonë, të jetë nëmër një, do më thonë, mos të i kasaj, edhe të jenë, do më thonë, mëllësirat jo vetëm të bukra, por edhe të shishme. Edhe dua të kenë gjithmonë atë farë dashurin time që une kam brenda saj. Dhe ne në fakt e respektuam plëtsisht vendimin e Vleronës, ose më sakt vendimin e të gjithë dhe atyre që merën qofë me mëllësira ose ushqime të ndryshme, që recetat duan t'i mbajnë sekret. Dhe kjo është shumë e natyrshme, kështu që vendosim që në studio vetëm t'a bëjmë dekorimin e kësaj mëllësire. Falimderi shumë, Adelina. Jo, kjo është shumë e natyrshme për shumicën prej jush. Ose ka shumë që e përgadisim, po ato sekretet kryesore nuk i tregojnë. Po, edhe jo, edhe e ka një rol. Sekretet se askush, sekretet e mdoa nuk mund t'i merë. Po, me të vërtet, synoj të arri shumë, edhe dëshiroj të bëjmë edhe brand botëror, pse jo. Po, sigurisht që po, tash mundësit janë të shumë të përdalën prej maherët që nuk kanë qenë në Kosovë. Por, Vleruna, po më intereson me Editë, me ndonë me uzgjëru edhe saj përket biznesit në punësimin e grave, sepse kjo përfundimi është ka edhe shumë rëndësi. E vërtet, unë me të vërtet, që nga filimi, kam insistu që të punoj me femra, të më thonë me gra, edhe kam ofertat të ndryshme të bashkëpunimeve, por unë që të më preferoj të përkra femra, të përkra vajzat, nga se kur shosë dhe mos që janë në fillim të biznesit, e bashkëndjej në atë mënyrë dhe i kujtoj sakrificat që unë kam pas, edhe me një farmyre e ndjej që ti ashtu të i përkra, edhe kur shosë, do më thonë procesat të i marë aty, më ndoje maksimalisht do më thonë të përkra vajzat, femrat në përgjithsi. Po sa i përket punësimit në biznesin tëndë? Punësimit gjithashtu edhe në këtë fushë, do më thonë, e kësha preferu shumë, do më thonë, të zgjeroj biznesin me femra, do më thonë, të kemë si kratë djathme një përmire. Për momentin, po ja del vetë? Do më thonë, 95% të kohës, po, deri tani po. Nga se me të vërtit jam ashtu punëtore, kush më një edin, unë zgjohem shumë herët, zgjohem herët në 5 më njës. E kush zgjohem, jam t'i mërin krejt. Edhe me të vërtit e pëlqej deri tani t'i arriven, nga se po mundem. Pak e kam një ndimis tani, vajzën kom fitu me dërgu në kopsht, kjo pak më ka lecu, se deri tani kemi qenë bashkë, edhe kjo ka qenë pak sfidu, se po tash përmijem... Qështë funksionaj që tu e pas vajzën për rrath atë? Dhe më thonë, nga se si profesoresh, pak din se me shka të angazhosh, jo ngjyra, jo piktura, jo lodrat të ndryshme interaktive për vajzën, ajo ishte gjatë gjithë kohës pak sa thuaj se e angazhuar, dhe më thonë, edhe ose në të njëtën kohë, ja kryoja botën e saj pak me më mbërtira, dhe më dhe nduke më pa mu, e kryoja një botë që po, që edhe ajo e pëlqente, dhe më dhe në të ishte pranë meje, edhe në këtë mënyrë ashtu bashkëpononim, po fillimi ka qenë më i vështirë, nga se është do është ta kemë ofër, dhe më dhe në gjithë kohës. Po qysh është e mundër me bo më mbërtira dhe mës me qenë e shëndosh? Pak me dieta, kam qenë, kam qenë një fushë. Qështë po më nështë në rezistu pra mbelsirave? Kam qenë, kojë gja shumë, po i kom hek disa kile. Se mbelsirat
po nuk me gjonat mire, bre, pak problem. Sigurisht, për atë për të pës. Po, edhe po duhet pak me rezistu, ze ma ndej po hekim, po është pak problem. Po, për shumë që jemi drejt fundit. Po, gati. Qysh ndihesh kur ishe të finalizu me kështu? Po, është shumë e përjetoj. Ashtu me një fanyre kom qef se cilin e mbëlsir, ta personalizoj edhe ta fotografoj në fond. A mundosh me qenë kontakt me klientë të ta pju pëlqanë, qysh pju duket? Shumë. Ndosht edhe ashtu a i bother them, me një fanyre, po... Ashtu e ndjej se... Besoj e kuptojnë, se është ndjesi. Feedbacku i tyre ka shumë rëndësi për mu, edhe mundohem... Shumë e bukur, edhe elegante, një kësisht. Po e këthejmë nga kamera për me pasë audienca rastin me po, për edhe djemët me pasë mundësi me na fokusu me kamerën, bëllësiren. Edhe preferoj t'jetë në gjdo anë, ta është i këthejmë nga fund, vishë edhe dekorin në këtë anë. Unë e pashtë edhe një vullë aty, qka është kjo vullë, Bleron? Vulla është, do me thonë, vulla e kompanisë, të cilën e preferoj ta shohë që kjo është finalja, e vendosa ta është në rrymë, edhe për fond, edhe atë të ta vendosin. Uaj se godi. Shumë bukur. Falim deri, që më delinë. Si do më stash që po vjen pranvera, pak ma... është shumë kanë shumë me po njyrat të tila edhe dekore të tila, vitë gjitha. Dhe e ka djemë, le të finalizojnë edhe djemët. Po duke shumë bukur. Falim deri. Vleruna ishte knaci e madhe me të pas në studio. Sigur ishte knaci me realizu këte intervjus. Besoj shumë inspiruse për shumë gratë të cilat neve për në ndjeken. E cilave ju bëjmë thire nga kjo studio me ndjek andrat e tyre, sepse vetëm në këtë formë mundën me pas suksesin gjithë mund të cilin e androjnë. Falim deri shumë, Adelina. Gjithashtë edhe ju jeni shumë inspiruse. Falim deri shumë. Falim deri shumë. Grati për krajnë gratë. Kjo është regullë e kryesor. Pa tjetër, edhe më pëlqen shumë. Falim deri shumë. Shumë falim deri tishtë e knatësia madhe me të pas në studio. Ne e në ndërkohë po e përfundojmë këtë edicion bashkë me Florentin, me muzikën e Florentit, edhe po ja realizojmë disa fotografi ëmbëlsirës të cilin e ka përgatit Vlerona. Mas në analit dritat, veç fokuso në të Florentit. Bashkë takohemi nesër. Ishtë e knatësia me qenë me juve për orës 16. Shihemi nesër. Muzikë.